Rrugëtim shpirtëror. Të dashur miq të Radios Ngjallja, ja ku po dëgjojmë sërish në emisionin ton Rrugëtim Shpirtëror. Vazhdojmë të sjellim personazhe nga shkrimi i shenjtë, si nga dhjeta e vjetra ashtu edhe nga dhjeta e re, me qëllimin e vetëm, siç edhe kemi përmendur më parë, për t'ju familiarizuar me këta shembuj të mrekullueshëm të shkrimit të shenjtë për të mësuar prej tyre, dhe sigurisht për t'u familiarizuar edhe me vetë shkrimin e shenjtë. Sot, tek tema shenjtore të urtë dhe të mençur, do të sjellim për ju fjalët e Agurit, si dhe nëna e Lemuelit. Le të nisim me fjalët e Agurit. Libri fjalëve të urta përbën të parin prej tre librave të parimeve të urtësisë. Një përmbledhje e quajtur Fjalët e Agurit, i biri Jakeut. Teksti hebre e identifikon më tej Agurin dhe Jakein si prej Masa, i njëti vend në Arabinë Veriore, nga i cili vinte mbreti Lemuel në kapitullin në vazhdim. Aguri i biri Jakeut nuk është quajtur mbret, as nuk është identifikuar ndryshe. Është arsyeshme të supozosh sa i mund të ketë qenë një personalitet me famë ndër lexuesit për të cilët libri fjalëve të urta ishte caktuar duke mos kërkuar njohje të mëtejshme. Çfarë ne kemi në kapitullin 30 të librit të fjalëve të urta është një predikim filozofik i papritur nga Aguri dhe i shkruajtur nga dy dishepujt e tij të quajtur Ithiel dhe Ukal. Historia e hershme nga vende të ndryshme si Kina, India, Egjipti dhe Greqia e lashtë japin shembuj të tjerë të fjalimeve të tilla të thënë nga filozofët dhe të shkruajtura nga nxënësit e tyre. Dikush mund të shkojë ndërmend për shënimet që Platoni dhe Ksenofoni morën në këmbët e filozofit të famshëm Sokrati. Aguri prej Masa e shpalli veten tërësisht të trullosur në lidhje me tërë punën. Ai shprehet, po unë jam më budalla se gjithë të tjerët dhe nuk kam mendje njeriu. Nuk kam mësuar diturin dhe nuk kam dijen e shenjtorit. I tillë mendim e bën Agurin më tepër të ngjashëm me Sokratin se sa me të tjerë personazhe. Ne sillim ndërmend Sokratin, njëherë të identifikuar sipas orakullit Delfik si njeriu më i ditur i botës, që harxhoi jetën e tij duke u përpjekur të tregojë orakullin gabim. Më në fund, Sokrati nxori përfundimin se orakulli mund të jetë i drejtë për shkak se ai zbuloi se të gjithë njerëzit me reputacion të mirë ishin aq ignorant sa i vetë, përveç ata nuk ishin të vetëdijshëm rreth të qenurit ignorant. Sokrati nxori përfundimin sikur orakulli të kishte deklaruar: o njerëz, midis jush ai njeri është më i dituri i cili pranoi, si Sokrati, se ai është me të vërtetë një njeri që nuk ka vlerë, udhenos axios, në lidhje me urtësinë. Për më tepër, Sokrati dhe Aguri të dy lidhin kërkimin e urtësisë me një mendje të përulur. Megjithatë, çfarë do ngjashmëri e tij me Athineasin e urtë, Aguri pa vështirësi na sjell ndërmend psalmistin, i cili rrëfehet tek Perëndia. Unë isha pa mend dhe pa kuptim. Unë isha para teje si një kafsh. Dhe diku tjetër, dhe njohja jote është shumë e mrekullueshme për mua, aq e lartë sa unë nuk mund ta arrij. Ndërsa përulësia filozofike e Sokratit ishte pjellë epistemologjisë, pra do me thënë kufizimet e pranuara prej aftësisë së qenjes njerëzore për të kuptuar, kurse ajo e Agurit ishte frymzuar më tepër nga teologjia dhe kozmologjia, pafundësia absolute e gjërave, të panumërta që Perëndia i krijoi për të njohur, kushun gjithë në qiell dhe zbriti prej tij.
kush e ka mbledhur erën në duart e ti, kush i ka mbyllur ujrat në robën e ti, kush i ka vendosur të gjithë kufijtë e tokës. Me besim të paktë në inteligjencën e ti, aguri nisi kërkim në urtësisë duke besuar në çdo fjalë të Perëndis. Ai më pas e ktheu në lutje, e vetmja lutje hollësishme e sinqert në tër librin e fjalëve të urta, brenda së cilës ai lutet të plot fuqishmit për një jetë të thjeshtë, të përmbajtur, të lirë prej falsitetit. Jeta që aguri dëshironte ishte as e pasur dhe as e varfër, me qëllim që të evitonte arrogancën dhe dëshpërimin, ku se cila prej tyre mund të çonte atë në mëkat. Aguri nuk ishte mendim të mirë për bashkosët e ti, të cilët ai përshkruan si harbut të pasjellshëm ndaj autoritetit dhe traditës. Moralisht të shturur dhe në marrëdhënie shoqërore të papërgjegjshëm, të pangopur me oreksin e tyre dhe duke mbilversuar shumë veten e tyre. Nëse dikush e imtësisht kritikën e agurit, është e qartë se paknajësia kundër bashkozëve të tij kishte një përbërje të katërfisht. Në fakt, aguri pëlqente veçanërisht parimet të bazuara me numrin 4. Katër gjëra që kurrë nuk t'i japin kënaqësi. Katër gjëra që janë shumë të vështira për të kuptuar. Katër gjëra që bota nuk mund t'i duroj. Katër kafshë të vogla, por të urta, nga të cilat njerëzit mund të mësojnë veçoritë dobishme, dhe katër gjëra kanë një ecje madhështore. Dhe këto mund të gjeni tek libri Fjalëve të Urta, kapitulli 30, vargu 29. Filozofia e agurit ishte me pak fjalë një filozofi e thjeshtë, e vëmendshme njeriu të përulur, që kënaqet jetojë në këtë botë sipas pastërtisë së fjalës së Perëndisë, duke mos e fyer të plotfuqishmin as nga ushqimi që fundgoj dhe as nga fjalët që dalin prej saj. Dhe tani miqtëmi do të flasim për nënën e Lemuelit. I destinuar për të qenë një mbreti masa, një mbretëri e vogël në Arabin Veriore, pra po shohim tek libri Zanafillës kapitulli 25 vargu 14 apo tek libri Pari Kronikasve kapitulli 1 vargu 30, Lemueli ishte mirënjohës ndaj një nëne të mençur për disa vargje të mësimit praktik që do t'i shërbente atij në vitet që do të pasonin. Ai udhëzim mund t'i shkruar në copëzat vogla pergameni ose papirusi, dhe Lemueli ndoshta kishte një numër të kopjeve të përgatitura për miqtë e tij. Ai gjithashtu i ndan këto kopje si dhurata me mbretrit e tjerë në rajon. Kështu që mësimet e nënës së tij u quan në oborret e ndryshme mbretërore, të transportuara nga të dërguarit, pra nga emisarët, nga i pikpami tjetër dërgoheshin që të shërbenin për interesat diplomatike dhe tregtare të masës. Gjatë saj kohe, një prej këtyre të dërguarve të mbretit shkoi në Jeruzalem të merrej me disa marrëveshje tregtare me mbretin Solomon. Lemueli, duke ditur reputacionin universal për urtësitë e Solomonit, i kishte dërguar një kopje të mësimeve të nënës së tij si një dhuratë personale. Kjo ndodhi në kohën ku Samueli
ishte në proces të nxirjes së një përmbledhje të fjalëve të urta tradicionale. Duke pranuar me gëzim pergamenin e vogël të Lemuelit, ai e lexoi atë me shpejtësi. Dhe ishte kaq impresionuar sa që ai bashkëngjiti mësimet amënore në përmbledhjen e tij. Kështu që 3000 vite më vonë, ne i lexojmë këto mësime të rëndësishme të nënës së Lemuelit në librin e fjalëve të urta, kapitulli 31, vargjet 1 deri 9. Madje domethënës është gjithashtu konteksti në të cilin Solomoni i vendosi mësimet e nënës së Lemuelit në librin e fjalëve të urta. Dhe pikrisht menjëherë përpara përshkrimit të famshëm të gruas së mençur ideale. Megjithse libri i fjalëve të urta disa herë rekomandon që një iri të kushtojë vëmendje mësimit të nënës së tij, këto vargje prej nënës së Lemuelit janë shembulli vetëm i mësimit amënor që shumë ndryshe nga mësimet që një njeri i ri merr nga babai i tij. Aty gjenden paralajmërimet kundër epshit, siç është te kapitulli 31 vargu 3, dhe pirjes së alkoolit, 31 vargu 4, si dhe këshillës për të treguar kujdes ndaj dështypurve dhe të varfërve, siç janë vargjet 5 deri në 9 kapitullit 31. Një pjesë e materialit madje i ngjan atij të përmbledhjeve të hershme të mësimit për sundimtarët e ardhshëm. Për shembull, mësimi i mbret Merikare, një dorëshkrim egjiptian i ruajtur në papirus në Shën Petersburg, përmban një përmbledhje të një mësimi të tillë aty afër fundit të mijëvjeçarit të tretë përpara Krishtit. Nëna mbretëreshe Lemuelit përfshin në mënyrë të dukshme një formë tradicionale të urtësisë, theksuarën me urtësinë dhe përgjegjësinë morale. Për sa i përket mësimit të saj, është i mbuluar i tëri me pjesën tjetër të librit të fjalëve të urta. Forma më e hershme e traditës së urtësisë, përfaqësuesit të cilës janë nëna Lemuelit dhe libri i fjalëve të urta, nuk ishte shumë interesuar me llojet e pyetjeve shqetësuese spekulative që prekuponin librin e Eklisiastit dhe librin e Jobit. Ajo normalisht nuk ngriti mendime teorike rreth kuptimit dhe qëllimit të jetës. Urtësia e trashëguar kishte prirje të pyeste, si pra një person duhet jetonte në një botë të vështirë, më tepër se pyetjen pse ai duhet të vazhdonte të jetonte në një botë të vështirë. Në vend të pyetjes pse vuajnë të pafajshmit, ajo sugjeroi mënyrat e shmangjes së këtyre vuajtjeve që një njeri mund t'i shkaktojë vetes duke mos jetuar me zgjuarsi. Urtësia e fjalëve të urta dhe nëna e Lemuelit mund të quhen konservative dhe tradicionale, një urtësi e provuar në mënyrë të përsëritur në përvojën e brezave të mëparshëm. Ajo natyrisht do të shkurajonte një tëri nga marshimi tek një dahull e ndryshme, ose duke vepruar sipas mendjes së vet. Ajo thekson tema të tilla si besnikëri ndaj standardeve të trashëguara të përgjegjësive, respekt për mësimet e prindërve dhe më të vjetrëve, virtytin për punën, konservatizmin fiskal, disiplinën personale në përdorimin e kohës dhe parave, urtësi në punët e biznesit dhe çështjeve të shtetit, besnikërinë në martesë dhe gëzimeve konsekuente të shtëpisë dhe familjes. Megjithëse historia nuk ka lënë të shkruar tjetër për Lemuelin, ne jemi të justifikuar në mendimin për të se jetoi deri në një moshë të vjetër në fronin e mbretërisë së masës, duke ngelur në memorien e qytetarëve të tij, të cilët kujtuan mbretërinë e tij të mençur dhe mirëdashse. As nuk duhet habitemi nëse ndonjë arkeolog ndonjë ditë të zbulonte varrin e tij dhe të gjente mbishkrimin. Këtu prehet Lemueli, mbreti i masa. Fjalët e fundit të tij ishin: për gjithë këtë i detyrohem në nënëstime. Edhe këtu miqtë e mi po e mbyllim këtë emision edhe për sot, për të dëgjuar sërish në emisionin e ardhshëm, ku do të flasim për dy personazhe të tjerë. I pari do të jetë Ezra dhe i dyti do të jetë Apollo nga Aleksandria. Miqtë Radio Sngjallja, miru dëgjofshim në emisionin e ardhshëm. Dëgjuat rrugëtim shpirtëror.